nga shpirtëve, bëri të mundur që në pak kohë të gjithë pothuajse lagjet e qytetit Durrës dhe rrugët u bllokuan. Duke filluar nga lagja 1, lagja 4, lagja 15, lagja 14, pjesa e sigurisë shoqërore, duke te zona e Burgut, njëkohësisht kemi rrëshqitje të Kodërvilës. Në aksin e djathtë të saj, domethënë që është bllokuar rruga, janë çuar mjetet. Hidrovori punon me kapacitet maksimal, me të gjithë pompat. Me ndërprerje rrjesheve në dy tre lagje, domethënë lagjen 1, prezenca e ujit u larguar. Ka filluar të ulet pak niveli i ujrave, shpresojmë në zi, të gjithë posat janë në teren, për të menaxhuar dhe për të zjarë fiksat njëkohësisht po vazhdojmë me heqjen e ujit në disa zonat të qytetit, duke kaluar në kanalet kryesor. Sot u bllokua dhe procesi mësimor për vetë faktin se fëmijët nuk mund të ishin në shkollë. U bë evakuimi i nxënësve nëpërmjet forcave zjarë fikse. Situata është në monitorim e sipër, po vazhdojmë me të gjithë pjesët e tjera të qytetit. A ka konkretisht shifra përsa i përket dëmeve të banesave? Jo, në banesa nuk kemi raportime që mund të ketë depërtuar në mënyrë masive ujë. Ka prezencë ujë në disa banesa, në suk, për shembull, në 5 banesa. Po punohet me strukturat atje për nëse ka nevojë për evakuim, të gjitha janë mundësi të rrugët për të evakuar. Megjithatë, deri në këto momente, situata është në monitorim e sipër. Nuk kemi, domethënë, shumë prani ujë në banesa të ndryshme të ndarit. Sipas mendimit tuaj, kjo situatë e sot më ka ardhur vetëm për shkak intensitetit të lartë të rreshtjeve? Intensiteti i lartë i rreshtjeve, domethënë për gati 6 orë, intensiteti ju keni qenë dëshmitar në një shiu të paparë që panë në Durrës, që në orën 6:30 mjesit deri në orën 10:30 ka vazhduar me intensitet, pastaj ra pak intensiteti, kurse tash në këto momente nuk e kemi më atë intensitet në parë, prandaj. Jo është. Qytetarët kujt mund t'i drejtohen për ndihmë? Janë njësitë administrative, njësitë administrative me kryetarët e njësive administrative, nëpërmjet bashkisë, prefekturës, të gjithë forcave tjera që janë.